Çka do të thotë toleranca ndërëtnike për ty? Për mua si psikolog, toleranca ndërëtnike është një vlerë. Ajo të regan respekt për identitetin e një personi, për besimin si dhe kulturën e ti. Tolerimi dhe respektimi të tjerëve, pa penguar aktivitetet e tyre dhe pa paraqykime, janë parime që ne duhet t'i kultivojmë si shoqëri. Toleranca ndërëtnike është baza një shoqërie normale. Kjo është rruga që ne duhet të përparojmë. Bëhu tolerantë.